Pse juve në një ambient tjetër, larg protestës u quajtë të puçist? Nuk e di, dhe sot e kësaj dite nuk e di. Di vetëm një gjë që unë kam qenë shumë aktiv në denoncimin e rrugës Kombit. Ta shuqyt rrugës Kombit, që unë i them vjedhje e shekullit dhe vazhdoj të insistoj të vjedhje e shekullit. Dhe në këtë kuadrë, plotësoj skenari i një veprimi të palishëm, të ati skenari të organizuar tashmë dhe të vënë në zbatim nga Berisha, dhe duhet thënë është Berisha në këtë loj, ku pjesë atyre gazetarve që në atë kohë ishin opozitar dhe kishin orientim në vetë opozitar në gjithë editorialet e veta dhe në gjithë qëndrimit e veta, duhet të futë edhe një personin cili isha unë që natyrisht ishte opozitar. Po që s'kisha lidhje fare me ngjarjen, nuk isha as organizator, nuk isha punë fare as me Partinë Socialiste, po isha... As nuk protestove në shesh, ishe në një ambient tjetër. Jo, ishim në një klub dhe nga klubi, që ishte në pjesën e sipër, me të dera, në më thëmë, këtë pami që ju kini, e shifja nga sipër.